Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë: "El hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna." Haji i pranuar nuk ka shpagim për të, nuk ka pagesë tjetër përveç se xhenetit. Andaj ky është një udhtim i veçantë, specifik. Dhe pse të ndëruar njerëz në këtë dunja udhtojnë për arsye të shumta, të ndryshme. Mirë, po ky është udhtim i veçantë, nuk i ngjan asnjë udhtim tjetër. Ky udhtim te kalon dimensionin e kësaj dunjaje, te kalon aspektin material. Është një udhtim i cili me këmbët e tua shkel këtë dunja, por me shpirtin tënd, me zemrën tënde, me mendjen tënde, je jashtë kësaj dunjaje. Jashtë je komplet i orientuar ka ahireti. Është udhtim plotësisht shpirtënor. Është një udhtim i cili të afron tek Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj për të arritur kjo, kërkohet që ti kemi të qarta disa kuptime. Ti kemi parasysh disa çështje të rëndësishme që dietar kanë folur për to. Pse po shkojmë në haxh? Arsyeja e shkuarës në haxh. E di që përgjigjja është po është obligim, po shkojmë çapën me vizu, këtë në rregull kjo. Dhe padyshim ky është njëti kryesor. Po shkojmë me kry një obligim për hatër Zotit të mënduar. Mirë, po për te kësaj, do të kuptuar se haxhi është një udhtim i pastrimit, është një udhtim i afrimit tek Allahu te barekuta.